Një 45 vjeçar u gjeti pa jetë mëngjesin e kësaj të njëjtë në fshatin Mborje në Korçë. Trupi i viktimës, Flamur Duçi, u zbulua nga banorët e fshatit përballë dyqanit të tij. Nga hetimet paraprake të policisë, dyshohet se 45 vjeçari është sulmuar nga dy persona në brendësi të marketit të tij. Gjatë konfliktit ai është qelluar disa herë me një mjet prerës në trup, duke gjetur vdekjen. Pas vrasjes, autorët nxorën trupin e viktimës në rrugë, duke e spërkatur me benzinë. Më pas ata i vunë edhe flakën me qëllim humbjen e gjurmëve. Banorët e zonës tregojnë se Flamur Duçi jetonte i vetëm pasi ishte divorcuar nga bashkëshortja. Ata rrëfejnë se 45 vjeçari nuk ishte person problematik. Ju dëgjuat gjë? Hiç fare nuk dëgjova. Ja, u e kisha shpinë, as dëgjova. Miles në orën 6 ngrita unë që se shpje grua në punë. E përstolla gruan, nuk dëgjova gjë. Kur pas shirita që po vini tu, dola. A ka pasur probleme, konflikte me njerëz? Unë se ditë këtë patur. Më tha kjo komëshia kështu kështu e pabesushme më duke. Ta shia, sa po vi para jush. Edhe që di, njeri shumë i mirë bre, i sjellë që me ashua. Policia shoqëroi disa persona, përfshirë edhe familjarë dhe ish bashkëshortes. Këtë fundit, si pas dëshmive, dyshohet se kanë patur përplasje me viktimën pas ndarjes nga gruaja.